Enver Hoxha bënte një jetë të dy fish. Para revolucionarëve që bëri miq në Francë e Belgjik betohej si komunist deri në vdekje, ndërsa përmbjetes si student i dështuar dhe pa diplomë u jepte mësim diplomatëve në legatën e mbretërisë shqiptare, derisa arriti edhe vetë të punsoj aty. Kjo është një pjesë nga faqet e përzgjedhura për sot nga libri i rrallë për Enver Hoxhën nga autori francez me origjinë hungareze, Thomas Schreiber. Një rëfim për diktatorin shqiptar nga lindja në vdekje, i shkruar duke përballur faktet e dëshmit, por edhe ironin. Enver Hoxha, Sultani i Kuq, është biografia e ish udhëheqësit komunist që u botua në vitin 1994 nga Schreiber, gazetar, publicist, diplomat dhe specialist për çështjet e Europës qendrore e lindore, në veçanti për Shqipërinë. Autori është gjithashtu gazetari i parë francez që ka vizituar vendin tonë në vitin 1981, por në vepër nuk përfshin përshtypjet e tij personale. Ai merret vetëm me zbërthimin e karakterit të sultanit të Kuq, Enver Hoxha, duke ju referuar tregimeve të vjetra të bashkëkohësve të diktatorit, dokumentacioneve, letërkëmbimeve, medias, librave etj. Të cilat i shtjellon me anë të bibliografisë veçmas në fund të librit. Rëfimi vjen i thjesht duke përdorur kohën e tashme, ndërsa në shumë episode autori lë pa shpjeguar moralin e fabulës, duke ja lënë interpretimin në dorë vetë lexuesit sipas dëshirës. Vepra është e shkruar në frëngjisht dhe nuk është përkthyer ndonjëherë në gjuhën shqipe. Që nga koha e publikimit në një numër të kufizuar kopjesh, biografia nuk u ributua më as në frëngjisht duke u zhdukur edhe nga librarit. Në ato pak deklarime që pati dhënë Thomas Schreiber pas publikimit, theksoi se libri aso kohë nuk ngjalli interes në Shqipëri, pasi ishin vitet kur veprat e diktatorit dhe për diktatorin, gjithçka rreth tij, grisej ose digjej. Kjo kopje e biografisë është gjetur në një bibliotekë në Francë. Gjatë kësaj kohë, sipas autorit Thomas Schreiber, rezultoi se të riut Hoxha i përqenin djemë muskuloz dhe bjond, argëtoi netve të vona me ta. Por paralelisht biografi zbardh për herë të parë edhe lidhjen sentimentale të studentit shqiptar me një vajzë franceze me emrin Luiza. Në numrin e dytë që ishte dje, gazeta vijoi përkthimin e librit me pjesët ku theksohet mbijetesa e Enver Hoxhës me paraborxh dhe transferimin nga Montpellier në Sorbonne, ku nis punë si kopjues adresash. Sot, në numrin e tretë historia vijon kështu. Enveri kishte mbërritur në Paris me një tren të natës, i uritur dhe kishte marrë metron për të shkuar në Quartier Latin. Ai largohet përfundimisht dhe shkon në Bruxelles. Këtë herë zoti sekretari i konsulatës shqiptare është edhe korrespondent sekret i të përditshmes komuniste Humanit. Ai zbarkon në gare Dumidi dhe merr një taksi që do ta çonte në zemër të qytetit. Në katin e katërt të një ndërtese borgjeze, ai takohet me një grua në moshë, e cila i drejtohet me fjalët Zoti Hoxha. I tregon shtëpinë që do t'i fshijë më njëherë kujtimin e shëmtuar të papafingos në Paris. Qysh pas dite, ai takohet me konsulin dhe atashën e shtypit në zyrën e kancelarisë që do të bëjë zyra e tij. Është një zyrë e madhe, plot diell dhe me pamje mbi Bruxelles. Vetëm një keqardhje. Aty qëndron një portret i madh i mbretit Zog. I gjori Enver, kur ngre kokën është i detyruar të shohë gjelatin e popullit të ti. Zoti Hoxha e kupton se konsulli dhe atashe u shpesh herë nuk do të jenë në Bruxelles dhe ai do të jetë vetë në krye të punve. Ati i duhet të paraqitet të ministri i jashtëm belg për të akredituar zyrtarisht si kancelar. Konsulli i kërkon të bëj kujdes në dhënjen e vizave. Asnjë komunist nuk duhet të figurojë në listën e biznesmenëve apo turistëve që duan të shkojnë në Shqipëri. Më pas, konsulli Marothi i tregon pullat dhe vulat kancelarit që do t'i dueshin për të kryer detyrën e re. Iniciativa diplomatike do të zgjaste vetëm pak minuta. Por asgjë nuk është e pamundur kur bëhet fjalë për Zotin Enver Hoxha. Më pas, atashe i shtypit i kërkon të bëjë dhe abonimet. Ai do të mbledhë rregullisht të gjitha shkrimet ku flitej për Shqipërinë. Një fond i veçantë do të bëhej për ripërsëritjen e abonimeve. Pas marrjes së shkrimeve ai duhet të blinte 5 gazeta, duhet të priste artikullin, titullin dhe datën.
Dy kopje I dërgoheshin Ministrisë së Jashtme në Tiranë, dy legatës shqiptare të Parisit dhe një e pestë arkivuar në Bruxelles. Pasi I mori të gjitha direktivat, ai I kërkon konsulit një favor në formën e një letre rekomandimi, ku I kërkoi Fakultetit të Drejtësisë të Universitetit të Bruxellit të mund të regjistronte Hoxhën. Letra e shkruar nga vet Hoxha e nënshkruar nga konsuli do të ishte akti I parë zyrtar I pranisë shqiptare në Bruxelles. Të nesërmen, pasi u largua konsuli dhe atasheu, Zoti Hoxha hoqi portretin e mbretit Zog. Megjithatë, sa herë që bëi e ditur një vizitë, portreti që paraqiste Zogu ndodhej sërish në vendin e tij. Me sa duket, kancelari bën një jetë të lumtur në Bruxelles. I mësuar me restorantet më të mira, tashmë I gatshëm për të paguar ndonjë god apo drek, ai arrin të marrë dhe makinë me qira për të shkuar gjatë fundjavës buzdetit në shoqërinë e kësaj apo asaj studenteje studenti, që kishte takuar në fakultetin e drejtësisë. Edhe në konsulat nuk kishte shumë punë, pak kërkesa për viza dhe, si rjedhoj, pak dhënje vizash. Ndërsa për mbledhjen e artikujve, dukej se Shqipëria nuk I intereson të shumë shtypit të huaj. Kështu, Zoti Hoxha mund të merej me qefet e ti, të brithte rrugve dhe të shkonte në kinema e teatr. Ndërko, a ju regjistrua në Fakultetin e Drejtësis në vitin e dytë, edhe pse kërkesat e rektoratit drejtuar konsulatës shqiptare për stadin e studimeve të ti në Universitetet e Montpellier dhe Parisit mbeten pa përgjigje. Me ardhjen e verës, Enveri u kthye në gjirokastër plot me dhurata për pjestarët e familjes, të cilve ju flet pak për punën dhe akoma më pak për idet politike. Pas përfundimit të pushimeve, ai kthehet në Bruxelles, duke injoruar ngjarjet që po përgatiteshin në Shqipëri. Ndërkohë, në Shqipëri përgatitej një grup shteti në drejtimin e një grupi komunistësh të organizuar në vitin 1934 nga intelektuali Zef Mala. Mala ishte kryetari I grupit komunist të Shkodrës. Burgoset nga Ahmed Zogu dhe internohet nga italianët në Itali gjatë viteve 1920-1921. Më 1924 në, Enver Hoxha urdhëron pushkatimin e ti, por Mala arrin t'i shpëtoj vdekjes. Pas luftës arrestohet e dënohet 3 herë me burg derisa vdiq më 1979. Në 14 gusht 1935 mbërin në Bruxelles lajmet e para që bëjnë fjalë për një kryengritje në Tiranë. Kancelari merr pjesë në të sipas mënyrës së tij, duke ju drejtuar fotos që mban në zyrë. Dështimin e kryengritjes kancelari e mësoi nëpërmjet agjencive të shtypit. Jeta e bukur dhe e dyfisht vazhdon ende. Her pas here, a I drejtohet humanit së artikujt e ti në lidhje me situatën në Shqipëri kishin të bënin me përshkrime stereotip të zogut dhe obortarve të ti. Pak pas dështimit të kryengritjes së 1934 së, legata shqiptare në Paris informon për hapjen e një konsulate të re në Belgjik, kësaj here në Anvers. I propozojnë ati që të meret me sekretarin. Konsuli do të ishte Gottfried Parser. Edhe ai ishte si Marothi, një burr që merrej me tregti dhe që kishte kompsi belge e holandeze. Enveri e pranoi propozimin. Dy herë në javë ai shkon në Anvers dhe paguhet mirë, 300 franga në muaj, plus shpenzimet e udhëtimit. Në punë, ashtu si dhe në kancelari, është lehtë. Ka gjithë kohën e mjaftueshme të vizitoj muzet dhe të shijoj kafenet në portë. Rrethanat e fundit të karrierës diplomatike duken pak të çuditshme. E ndërsa Hoxha përgatitej për provimin e parë universitar, papritur mbërin atasheu I shtypit të legatës shqiptare të Parisit, I cili futet në salon pa lajmëruar dhe e gjen Enverin të zhytur mes librave, gazetave e revistave. Kancelari nuk mundi dhe nuk pati kohë të fshihte literaturën komuniste, veprat e Marxit, Engelsit, Leninit e të Stalinit që kishin mbushur tavolinën. Çfarë janë këto Zoti Hoxha, ju jeni komunist, e pyeti ai. I zënë ngushtë, Hoxha shpjegoi se librat I përkisnin një punonjësi që I kishte haruar aty. Po nuk bëhet fjalë për një gazet apo revistë të haruar rastësisht, zyra juaj është mbushur plot, I aktheu atasheu. Enveri u bëj heshtur, pasi atasheu e kapi me presh në duar.
Një ose dy muaj pas kësaj vizite, ai do të marrë letrën e heqjes nga puna. Le të pranojmë se skena ka qenë e tillë, sipas dëshmisë së atashëll. Po a mund të imagjinohet që një regjim totalitar dhe shumë antikomunist do të linte qoftë edhe një ditë në krye të konsulatës një njeri të dyshuar dhe për të cilin u zbulua një afërsi me komunistët? Përse heqja nga puna zgjati kaq shumë? Ndërsa vet Hoxha e quan si një epilog të shkruar nga fati. Para se të kthehej në Shqipëri, Hoxha shkon në Waterloo, ku vargjet e Hugos i vinë ndërmend gjithjetë dhe forcë. Aty ai mendon për mundësinë për të qëndruar në Francë apo Belgjikë për të vazhduar studimet, po ai kishte nisur ndonjëherë ato? E ardhmja ime do të vendoset në Shqipëri, në mes të popullit tim, ku do të jetoj me të mira e të këqija, kështu përfundojnë kujtimet kushtuar viteve të rinisë. Një rënje e menjëhershme e denjë për figurën e këtij personazhi.